Hekuba e Europidit të Greqisë së Lashtë është vënë në skenë nga trupa e teatrit Migjeni, në regji të Enke Fezullarit, regjizori shqiptar, por që jeton e punon prej vitesh në Greqi. Ndonë se kjo vepër, u përket mira vjeçarve, bëhet përpjekje që të jepet tinguj aktual me mesazhe për kohën e sotme. Gjithkush ka trojen e vetë që hup për ditë, dhe unë nuk e di a keni kënë të qartë në atë që unë kam tha në fundë, se ma vrisni atë dheun, atë dheu vritet të ikë për dit. E para vajza jeme, e cila nuk më ka diftusat dhe më ka bëjë surprizë, ka arme pa shfaqe, e para është ajo që ikë. Dhe unë ankoj këtë fakt që është shumë i rëndë për ne, ne po e vrasim atë dheun tonë të ikë për dit. Pra, troja jonë është atë dheu i jonë. Për këthehet kështu, edhe pse ka shkru Euripidi parazim sa mija vjeqë. Ndërsa për regjizorin Enke Fezullari, fakti që Hekuba vihet për herë të parë në skenën e një teatri shqiptar dhe ky është teatri Migjeni, tregon se arti në Shkodër vazhdon të vlerësohet dhe të jepet vendi që meriton. Është antikitet, është një pjesë shumë konsiderohet një nga veprat më të vështira të antikitetit grek dhe është një dëshirë, si të themi, që rikthehem në Shkodër me gjithë dashurinë që Rita Gjeka më ka dhënë dhe trupi i teatrit Migjeni. Por është shumë e domosdoshme që të themi që do të them atë që ka thënë Ismail Kadareja që antikitetin mund ta luaj vetëm veriu, kështu që neve përballuam sot që këto lloj veprash mund të luhen veriu në Shqipërisë dhe jam shumë me emocion e krenar që zhvillohet për herë të parë në Shqipëri kjo vepër, nuk këto janë emocionet dhe jam shumë si të themi ishte një dhuratë dhe nga mua dhe nga teatri Migjeni dhe sidomos nga aktorët. Hekuba e Europidit është përkthyer nga Elena Zhako, përkthyse e njohur e shumë autorëve shqiptar në gjuhën greke dhe të autorëve grek në gjuhën shqipe.